Tani që flasim bashkë, nga informacion konfidencial, e theksoj, nuk duan ta shohin me sy Edi Ramën, sidomos stafi i presidentit Trump. Stafi zyrtar flasim, nuk duan ta shohin me sy. Mirë po, ka një gjë, presidenti vet është njeri tolerant. Jeta e tij e ka bërë atë që të jetë detyrueshëm tolerant. Ka një zgjidhje Edi Rama, nëse shkon drejt qeverisë tranzitore, e theksoj, e kemi thënë, nëse avokati i popullit kalon në drejtim të veriut, mundësisht një katolik, atëherë mund të ketë një ulje të tensioneve midis Edi Ramës dhe zyrës ovale. Ja bëj ftesën zyrtare, është informacion konfidencial. Ju mund ta shikoni këtu, do më thënë, se s'mund ta themi në publik, njeriun që komunikon, nuk mund ta themi në publik, nuk e kam të lejuar ta them. Ka pasur shpesh herë aludime që dosja McGonigal është në hetim e sipër dhe nga momenti në moment mund dalin, po themi, informacione që mund të implikojnë kryeministrin Rama, sidomos media e djathtë e ka raportuar shpesh herë këtë gjë. A mendoni që është në rrezik kryeministri Rama? Po, unë mendoj që është në rrezik edhe sërish konfidencial është informacioni, që mundet edhe ta bllokojnë, të mos e lejojnë të shkojnë në atë takimin që ka atje, për arsye të hetimit. Domethënë mund ta thrasin, është rasti i Ramiz Alisë, e ka ndodhur në 90-ën kjo. E kanë thirrur dhe ai ka humbur për 14 orë. Unë nuk dua që të përsëritet ky rast për kryeministrin Edi Rama. Nuk dua, është kryeministri i Republikës. Ne nuk njohim zgjedhjet. I ka vjedhur, i ka bërë, s'ka bërë zgjedhje të lira, të barabarta, vazhdon me presion mbi presidentin Trump përmes fondacionit Soros, ju e vini re besoj. Nuk kalojnë 2 javë pa bërë një pres. Tani, të bësh shaka me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është gjë e rëndë. Shpresoj që Rama ta dëgjojë këshillën tonë. Unë i them mos kalo më tanë. Ai të bëjë si dojë. Kjo A mund është të shkojë përgjigja. deri në arrestimin e tij nga Jo, FBI? jo, arrestimi nuk bëhet. Jo, jo, jo. Bëhet një ndalim për t'i vënë përpara dokumentacion që e përfshin në atë që thatë ju. Lëvizja e korruptuar McGonigal. Ata, jo, pavarësisht se ne kemi ligje ekstradimi, Shqipëri, USA dhe USA Shqipëri, është ligji të cilin unë vetë e kam abstenuar, se unë nuk jam dakord pa vepruar shteti i së drejtës, jo unë si person, se unë si person po se po, po dhe vetë Akademia Konservatore, vetë Partia Konservatore, nuk është dakord mos funksionoj sistemi gjyqësor në Shqipëri, dhe ti të më marrësh mua nesër në Amerikë, pse dikush atje mund të ketë bërë një, po themi, kallëzim ndaj meje. Nuk isha dakord me këtë dhe kam abstenuar, nuk e kam votuar kundër, sepse ky është ligji i rikthyer që nga koha e monarkisë. Pra, në këtë koncept, Edi Rama, edhe një herë, këshilla ime është se s'duhet ta ul nivelin, ta çoj tek niveli i krushqive. E ti them, të të ruaj tani si krush, se unë jam krushk më i parë se Edi Rama, me moshë. Po Edi Rama s'është i vogël, është 61 për 62 vjeç. Pra, ka vetëm dhe vetëm një zgjidhje. Vajtja në vakancë presidenciale, pa marrë me vete të drejtën e vetos që ka parlamenti ta kthejë në republikë presidenciale. Këtë, nëse ai ka një mendje të tillë, duhet ta hedhë në referendum popullor, sikurse duhet të hidhte ligjin superliberal. Zoti Gjuzi, ka pasur një deklaratë të një analisti në media që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallur non grata një ministër qeverisë Rama. Në dijenin time, është një listë që qarkullon prej 4-5 vitesh me 96 emra, nga këta normalisht që ka dhe brenda Partisë Socialiste, që vazhdon të jetë deputet, por nuk është ministër aktual. Nuk është. Dhe tani me hamendje, po të hamendësosh, mund të thuash në emër, po nuk më vjen mirë tani të them unë për dy bashkëkryetarët që duan me bë kodin zgjedhor 10 vjet që të mos ketë zgjedhje të lira të barabarta. Rasti Gjiknur Bylykbash. Më kupton? Domethënë mund ta aludojmë që mund të jetë Gjiknuri, por nuk kam informacion se s'mund të flas. Nëse s'ke informacion të sigurt nga njerëzit brenda administratës amerikane, është Apo të paktën brenda Partisë Republikane Amerikane, s'mund ta thuash. A mund pritet ndonjë vendim i mundshëm së shpejti lidhur me non grata të parë dhe nga situata politike në Shqipëri? Po ju vutë re që u dha një sinjal për heqjen e non gratave. U bë rasti Dodik, apo jo? Pyetja është, po rasti Berisha, ne këtë e kemi trajtuar herë tjetër këtu tek ju. O, unë nuk jam në gjendje të korrektoj doktor Berishën për zgjedhjet e tij në lidhje me listën 27 deputet Soros. Ju besoj e vutë re votimin aty 77 apo jo? Ose në bashkim votash 105. Ne kemi thënë janë 110 deputet Soros, janë të mbajtur peng. Shiko, a jam unë me ju në intervistë tani? Po jam me dëshirën time, apo jo, me bashkë bisedimin tonë. Para prak që ram dakord të jemi në këtë intervistë. Edhe tek fondacioni Shoqëria e Hapur Soros, e shqyer i them unë, ka video regjistrime të problematike, se s'mund t'i them të llahtarshme, se edhe mund t'i them, po. Pra mban peng, janë disa njerëz që mban peng. Video të pushtetarëve, të zyrtarëve të lartë? Po. Edhe deputetëve. Prandaj e votojnë ligjin ata, se s'kan ku lëvizin. Zoti Gjuzi, është miratuar ligji i barazisë gjinore. Po. Çfarë qëndrimi mbani ju? Ne jemi shprehur që ky ligj dëmton familjen, është retushuar pak, është zbukuruar pak nga varianti i parë, po ka ardhur pikërisht brenda 24 orëve që dhe gjykata amerikane, mos harroni, ju që na shikoni dhe na dëgjoni, ka marrëveshje bilaterale USA Shqipëri për ekstradim. Presidenti Donald Trump ka thënë, agjencia apo fondacioni Soros do të shkojë në gjykatat amerikane për shoqëri jo vetëm korruptive, por dhe shoqëri krimi. Atëherë, si ka mundësi ti kundërvihesh presidentit amerikan dhe gjykatave amerikane kur je vend antar i NATO-s me një ligj që është super liberal? Okej, është e majta këtu, po e majta këtu është me një certifikim të pa certifikuar për çështjen e zgjedhjeve, pra nuk e ke shumicën. Duhet referendum për këtë. Dhe për këtë ligj duhet referendum. Ato e kanë miratuar ligjin, do hynë në fletoren zyrtare dhe ne s'do kemi mundësi të flasim më për grupin LGBT. Apo do të na ndaloj. Do të na vendos gjoba. Jo mua, se unë jam pensionist, s'mi merr dot parat nga pensioni, se se lejon ligji. Po të merr makinën, të merr orën, të merr kompjuterin, të merr telefonin, të gjen rrugë, të ndalon policia e shtetit dhe zyra përmbarimore, edhe të sekuestron telefonin ai. Që telefonin mund ta sekuestroj me vendim gjykate vetëm prokuroria e përgjithshme, po prokurorët, edhe prokuroria speciale, SPAK-u. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët? Më fal, jam kundër atij ligji. Konservatorët janë kundër atij ligji. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët në këtë rast? Në këtë rast, shiko, unë i referohem për herë doktorit se ai ka pas administratën për 13 vite në qeverisje. Po s'duhet harruar se është një ligj i kaluar dhe prej tij në 2011-ën, duket, 2010, 2011-ën. Njerëzit nxorët fotografit me dy ekstremistë superliberal të grupit LGBT. Do të thotë, doktori tani është kthyer në konservatorizëm. Okej, dakor, nuk është vonë asnjëherë për t'u kthyer. Por ka një problem. Ka një problem shumë të madh këtu. Kush është problemi më i madh? Edhe theksova, shkatrimi i familjes, shkatrimi i traditës kombëtare shqiptare. Do me thënë, është bërë konglomerat dhe unë tani do ta them këtë, që Edi Rama duhet vërtetoj me ADN, a është shqiptar apo është anti-shqiptar në konceptin edhe biologjik. Do me thënë, a është me gen shqiptar apo jo? Se kështu i bie që nuk është. Biles sipas disa studiuesve që ne këshillohemi, rasti i Akademisë Konservatore, ato thonë, kërkoja ADN-n. Unë i kam thënë që bëj ADN-n për të qenë mret. Tani ky nga mret kërkon të çbëj Pse s'e ka Danimarka këtë? Pse e kanë vetëm shtetet me republikë? Këtë super liberalitet për ta përfunduar tek forma e mbretërisë. Okej, Beqir Balluku i kërkoi një herë dorëheqjen diktatorit Enver Hoxha. Ai nuk e la që t'i jepte dorëheqjen. Rasti me Ramën vjen që mbesa e ish zëvendës kryeministrit, ministrit mbrojtjes të diktaturës, Beqir Balluku nuk i jep dorëheqjen. Për mendimin tim, duhet ta jap dorëheqjen se edhe nëse ajo do të dënohet, i bie që do të marrë me vete dhe kryeministrin. Duke marrë me vete kryeministrin, i bjen që është një organizatë e korruptuar. Pra qeveria nuk është më qeveri, po është organizatë e korruptuar. Për këtë konservatorët herë pas here kanë thënë kryeministrit hapu në qeveri gjithë përfshirëse. Ndryshe do kesh dhe problem ndoshta jo për ta kaluar oqeanin, se në dijenin tonë ka një ftesë për datën 14 të nëntorit tani, për të vajtur në certifikimin e kryetarit të bashkisë New Yorkut, i cili tha: "Jam një islamist, do më thonë jam një socialist, jam një radikal" dhe çfarë tha. Unë nuk e di se si do të veproj qeveria Trump me këtë lloj personazhi, i cili imponon në një vend me shumicë kristiane, imponon islamin radikal. Nuk e di, a do ta çoj drejt organizimit të një organizate si që ishin ato afër Bin Ladenit e në të thash, se USA-t çfarë kanë bërë? Kanë shkuar për të prishur çerdhet islame. Tashmë çerdhja islame i vjen New York. Kjo është e rrezikshme për 23 milion banorë të atij qyteti. Rikthehemi sërish tek Balluku. Çfarë lidhje ka me Ramën? Është vajtja pra që do të shkoj Rama atje. Unë e këshilloj të mos shkoj. Pse? E këshilloj të mos shkoj se ka një rrezik. Bie avioni, nuk gjehet kutia e zezë, është trekëndëshi i Bermudës përpara se të shkosh atje. Domethënë janë shumë gjëra. Ne kemi dhëndër atë, e kam thënë dhe herë tjetër tek ju. Ne duam ta mbrojmë. Këshilla ime është të mos shkoj. Si nuk va, shiko. Në Bruksel, a e dini pse s'vajti? Se kishte problem avioni. Pikërisht. Në avionin kishte apo i kishte me zyrtarët? Se ai tani ka 6 muaj që është kundërvënë presidentit Trump, apo jo? I është vënë presidentit të paqes botërore. Kjo është një gjë e rrezikshme. A e shtyn dikush Ramën që ta bëjë këtë punë? Njëherë e shtyu Macroni me këtë Ali Alijevin, që e tha herës tjetër. Njëherë shkoi në Londër, e tha prap një prrallë atje. Shkoi në Berlin, tha prrallën tjetër. Shkoi këtu, u përqafua buz në buz me këto, që janë këto? Me humja, si quhet? Se humja ne në Shqip i themi kur humbet diçka. Ka filluar Rama të humbas terren, i rrëshket toka nën këmbë. Unë nuk kam qejf të rrëshkasi avioni. Është kryeministri i Shqipërisë, janë vrarë 34 kryeministra, kemi thënë këtu ke ju herë tjetër, pse duhet vritet një kryeministër tjetër? Kaq mund të jetë rreziku? Është përgjigjja e pyetjes tuaj drejt për drejt kjo. Unë nuk e parashikoj që mund të ndodh, po edhe mund të ndodh. Balluku është, si të thash, tiranse. Po të shpjegojmë termin tiran, ne i bie t'i referohemi gjuhës së vjetër pellazgjishte, ilirishte, shqipja e vjetër, helenishte, greke. Tiran do të thotë vrasës. Pra ajo, në qoftë se ti do të ta vrasësh, ne kemi vrarë. Ju kujtohet besoj në një deklaratë tjetër televizive, unë kam thënë, tirancit janë vrasës. A të vrasin me fjalë, a të vrasin me tjegullën e shtëpisë. Ajo është mbesa e një njeriu që ka qenë, e theksoj, ka qenë atentatori i Tiranës. Pra, çdo gjë mund të ndodhi në qoftë se kërkon ta vrasë. Ajo është nënë e dy fëmijëve, më duket, dijeninë time. Ajo është jo lubi në kuptimin që e thot dikush tjetër. Jo lubi në vjedhje. Unë nuk besoj se Belinda Balluku ka vajtur me 6 milion euro i ka depozituar në Zvicër. Nuk e besoj. Se të drejtën e ka, merr varnicën diplomatike, e lidh në dorë dhe s'ke ç'i bën asaj. Nuk mund t'ja kontrollosh. Nëse e ka bërë këtë, duhet të kthej sendin e vjedhur. Nuk besoj si tirance, nuk arrit ta konceptojnë që një zonjë me origjinë çekrez, e theksoj, çekrez, Qinam, që është në kufit lumit Tërkuz, që e përmendëm dhe herës tjetër së bashku, zotni Guri, të jetë hajdute e kësaj forme, nuk e besoj. A mund të jetë detyruar ajo në vjedhje? Ajo thot po, për arsye gjeostrategjike politike, unë thot, dhe deklarata e saj me Turqinë, nuk e di, ndoshta ka siguruar azil politik atë që nuk e siguroi gjyshi vet në atë kohë që s'kish si ta siguronte. Por ai e tha, kemi dy vezë, diktatorit. Veza jote, tha, thyu vezën time, që do të thotë, ata u bën gati për grusht shteti, e them këtu ke ju për herë të parë. Grupi i Beqir Ballukut, Hito Çakos, vetëm ky gjenerali s'ka qenë dakord, Petrit Dumja, sa ata në një rreth të ngushtë, kur kanë ngrënë mish qeni në Durrës, mish qeni sapo kishte ardhur nga Kina, Beqir Balluku, e kishte shpëtuar diktatorin Enver Hoxha në 1956 me konferencën e Tiranës dhe nga 56 deri në 71-72 që u kthye Beqir Balluku, që është gjyshi i Belindës, i bie që donin të rrethonin komitetin qendror. Me rrethu komitetin qendror me tanke, ç'do të thotë? Grusht shteti. Dhe derisa ishte bërë grushti i shtetit në Turqi disa herë, pritej grushti i shtetit i kolonelëve të zi në Greqi. Këta thonë po e bëjmë ne në Tiranë, po e heqim qafën. Edhe është termi i thënë që thotë për herë të parë ke ju. Veza ime ishte më e dobët se veza jote, i ka thënë Enver Hoxha. Të lumt ma hodhe. Të bëj referendumin kemi thënë për ndryshim të formës regjimit, republikë presidenciale, republikë siç e kemi që për mua është e dështuar, derisa presidenti, domethënë është nën hetim penal, derisa presidenti shkel nenin 115 për çështjen e kryetarit të Bashkisë Tiranë, derisa presidenti është vendosur gjeneral pa dhënë dorëheqjen president. Jemi në kushtet e grushtit shtetit. Atëherë, bëj republikën presidenciale, bëj republikën siç e kemi, të dështuar, ose ndrysho formën e regjimit. Në ndryshimin e formës të regjimit ka një problem, që do ta them për herë të parë këtu te ju. Melania Trump është ilire. Në dijenin time, me nënë katolike, me baba ortodoks. Që do të thotë, edhe në pamje ajo është ilire, po ta vini re. Në këtë koncept mund të kishte një monarki sllovene ka qenë dikur, kroate, serbe, malazeze, maqedonse, shqiptare s'ka qenë, se ne në dinastinë e 7 kemi Ahmet Zogu i parë, mbreti i shqiptarëve. Dhe pretendent për fronin janë Loris Kastriota, edhe Edi Rama ka thënë që unë jam nip oborri, le të bëj ADN-n, këmbgul. Edi Rama duhet të bëj ADN-n. Ose del nip oborri, ose nuk del me biologjikisht nuk del shqiptar. Dhe po s'doli shqiptar, biologjikisht i bie që ne na ka drejtuar këtu një 007 botërore. Pra, rikthehemi. Po të jetë puna për 007 botërore, ne kishim Prince Vitin këtu. Okej, le të vijë Melania atëherë. Me Baron Trump. Nuk e them pa shaka. Ja? Midis shakas dhe të vërtetës, ka diçka aty në mes, apo s'është kështu? Ka pasur një vendim të gjykatës kushtetuese ku rrëzoi vendimin e Këshillit Ministrave për të shkarkuar Erion Veliaj nga kreu i Bashkisë Tiranës dhe dekretin e presidentit Beke për zgjedhje të reja në Bashkinë Tiranës. Si e cilësoni këtë vendim dhe a ka Presidenti i Republikës i rikërkoi dorëheqjen. Ka shkelur kushtetutën nenin 115. Jam kundër Erion Veliajt. Arrestimi i Erion Veliajt ka qenë i ligjshëm në kushtet e normalitetit të ndalimit për arrest në zyrën e tij, nuk kemi shkelje këtu, por ta çosh në 41 biz Erion Velin nuk shkon. Pavarësisht se ai ka përgjegjësi në vrasjen e Ardit Gjoklaj, i cili nuk ishte i certifikuar në listë pagesë, siguracioni, apo jo, ndryshe familja e tij do të merrte siguracionin për humbjen e djalit. Mirë djali humbi, pa siguracion se merr. Pse se ti se ke regjistruar një dokument? Atëherë, a është Erion Veliaj i korruptuar? Kujtim Gjuzi, Partia Kombëtare Konservatore, Akademia Konservatore, kërkojnë shtetin e së drejtës. Nëse shteti i së drejtës e vendos Erion Veliajn që është i fajshëm në gjykatën finale, që do të thotë shkalla e parë, rasti i kësaj i shkallës së dytë, pastaj kemi gjykatën e lartë, pastaj kemi gjykatën kushtetuese, se tashmë është fut në kushtetuese. Kryetari i bashkisë, neni 115, dhe pas kësaj normalisht që është i detyruar t'i drejtohet kujt? Gjykatës Strasburgut. Është i fajshëm, s'është i fajshëm? Ne mund të akuzojmë atë për inceneratorët. Ne mund të akuzojmë atë për njeri të korruptuar. Ne mund të akuzojmë atë për euro të mykura. Mund t'i ketë bërë gruaja e atij dhe ai s'ka bërë gjë, s'ka pas dijeni. Këtë duhet ta vërtetoj kush? Prokuroria, gjykata me të gjitha vendimet dhe ky quhet shteti i së drejtës. A mund të rikthehet Erion Velia siç kërkon Edi Rama? Në mënyrë absolute jo, se i bie që Edi Rama është trembur nga amerikanët, është trembur nga votimi i Erion Velisë, edhe i bie që ka në pakicë Edi Rama. A është Edi Rama në pakicë? Po, brenda Partisë Socialiste është në pakicë në këtë moment. Derisa zëvendës kryeministrja, sipas edhe asaj që thatë ju, që është në dokumenta që fyen e shan, i bie që të gjithë e fyen e shajnë. Unë vetë si konservator nuk duhet të shaj. Pse? Është kryeministër. E ke pranu kryeministër, e ka pranu edhe opozita me 50 plus 1 mandate në parlament. Çfarë? A është në rrezik Rama që mund të bëhet një marrëveshje e fshehtë mes Ballukut dhe Veliajt për ta goditur atë? Nuk besoj se muslimanët do të rimarrin më Partinë Socialiste. Kaq është komenti im për këtë rast. E doni me zbardh? Partia Socialiste Kriminale Komuniste e Punës është drejtuar nga diktatori Enver Hoxha, i cili thoshte ishte ateist, po ishte djali i Hoxhës. A ishte djali i Hoxhës, a ishte djali i Bimbashit, a ishte djali i Çerçiz Topullit, kjo prap do ADN. Kjo problemi Kuplaras tash. Se jemi ke bashkia Kuplara që ne e kemi akuzuar, domethënë, të martosh gra me gra te bashkia pa ligj, do të thotë ka qenë shkelje. Vetëm për këtë shkelje, shfrytëzimi i pozitës zyrtare, Erion Veliaj duhej shkarkuar, vetëm për kaq. Atëherë, a mund të bëjë një marrëveshje Belinda Balluku, thatë ju, me Erion Veliajn për të rrëzuar Edi Ramën? I ka frenat Edi Rama në dorë. Atë mund ta rrëzonte vetëm Gramoz Ruçi, i cili nuk është i prirur ta rrëzojë. Nuk ka qenë i prirur, bile se ka mirëpritur dhe për këtë nuk është se nuk ja kemi thënë zotit Ruçi kur kemi ndënjur 90 minuta, ja këtu ku bisedojmë së bashku. Se kemi bisedu me të për çështjen e avokatit të popullit, domethënë i ke marrë të gjitha. Tash bëj një këshillim tani, se më duket se s'po merr vesh Rama ku po shkon. Se Rama po bie në gremin teknikisht. Balluku e zhyt në gremin. Boll të japi deklaratën, më ka urdhëruar ai dhe s'kam pas çfarë t'i bëj. Se ajo thotë, sipas asaj që thatë dhe ju, unë se nuk e kam dokumentin në dorë që ta flas për të vërtetë. Po t'i ketë thënë gjithë ato gjëra, jep dorëheqjen moj vajzë e mirë dhe shko. Ku do shkosh? Arrest shtëpie do shkosh se ti je familjare me dy fëmijë, në dijeninë time je kryefamiljare. Nuk shkon në burg. Belinda Balluku nuk shkon në burg. Nuk shkon në pranga. Ajo shkon në arrest shtëpie, po. Dhe duhet dërguar për mendimin tim deri kur të thotë të vërteta. Unë e ftoj si vajzë e Tiranës të thotë të vërtetat. Mos harro çfarë ju kam thënë zonja zëvendës kryeministre në seancë plenare, kur doni të bënit ligjin me marr pronat pa vendim gjykate. Dhe ti atëherë, dhe ju më falni, u tërhoqët në atë rast. Po që të kesh fyer, domethënë, në këtë palloshi, e ku dëgjon se çfarë është ajo, si ti nxe goja një herë. Ose pastaj je krejt e paarsimuar, domethënë edhe. Po ça me të bo tani, gjyshi jot biçikletaxhi ka qenë dhe u bë kriminel në vitet e okupacionit fashist. Ka vrarë njerëz, gjyshi. Ka vrarë njerëz në dorë të vet. Apo do të them një gjë tjetër, Belind. Foli asaj gocës, si e ke atë? Ça e ke atë, gocë halle e ke atë në Amerikë? Se në fillim shkoi e rrihet ajo, pastaj nuk dohet ta njihje më. Ajo vajza nga Durrësi. Emrin s'mund ta themi se s'e kemi të drejtë. Zoti Gjuzi, duhet kaloj pak te zhvillimet që po ndodhin në Kosovë. A është kjo një lloj, po themi, skenari për të eliminuar Albin Kurtin nga pushteti dhe nga që Vetëvendosja, pra po i bëhet një puç Albin Kurtit? Shiko, po të jetë puna për puç, Albin Kurti është marksist, është i vështirë që t'i bësh puç. Por, Albin Kurti po fiton kohë. Ka 10 muaj që qeveris si kryeministër në detyrë, që do të thotë mban peng Republikën e Kosovës. Tani duket që ka marrë peng dhe presidenten. Sipas deklarimit të një ish kryeministrit të Republikës Kosovës, presidentja është në shkelje kushtetuese me emrimin e dytë për Glauk Konjufcën. Problemi i tretë është se Albin Kurti thotë: "Dua të jem edhe zëvendës kryeministër edhe ministri i jashtëm." Do më thonë, të mbaj peng gjithë agjendën ndërkombëtare të Republikës Kosovës. Ne si konservatorë kemi akuzuar Albin Kurtin se nuk ka marrë njohje ndërkombëtare. Që do të thotë, ky do ta mbaj peng akoma këtë apo do të riparoj veten e vet? Kë do të mbaj peng? E bëj ftesë presidentes, tani kjo ka ndodhur. Nuk e dim. Ndoshta mund të blejnë 5 deri në 6 mandate, të kalojnë 61. Po quhet qeveri në blerje. Dhe këtë amerikanët nuk e falin. Amerikanët kanë bërë luftë, kanë gjujt në Beograd. Kanë gjujt në Beograd, Bill Clinton ka gjujt në Beograd. Të gjujt në Beograd do të thotë filloi luftë e tretë botërore. Mirë po, konjunktura ndërkombëtare ashtu ka shkuar. Secili vend në vendin e vet. Shqipëria madhe, thot presidenti amerikan. Çfarë do të thotë Shqipëria madhe? Mos do të thotë një mbretëri e madhe, me qenë se ka dhe 3 vite presidenti dhe Melania Trump të vit bëhet mbretëresh e Ilirisë, le të bëhet për mua. Për mua s'ka asnjë gjë të keqe. Për mua si kujtim, nëse më thua gadishulli ilirik është i përbërë nga raca ariane dhe shqiptarët që normalisht janë etnikisht më të pastrit këtu, le të bëhet. Le të bëhet. Ne për këtë kemi luftu. Gjergj Kastrioti për këtë ka luftu. Që gadishulli ilirik të mos kishte punë me Turqinë. Në këto kushte, Vjosa Osmani, le të shpresojmë që nuk ka gabuar. Ju e dini shumë mirë që Vjosa Osmanit në seancë plenare, kur e ka braktisur Edi Rama në cilësinë e kryeministrit, nuk ka qenë aty. Kujtim Gjuzi ka dhuruar një stilolaps kuqezi. Ju kujtohet, besoj. Stilolapsi kuqezi çfarë ishte? Është një metaforë, po mund ta themi edhe fizikisht, domethënë për të mbajë shënim këto. Ky a akuzova unë Edi Ramën të bëja dënën? O për mbret, ose të na thotë është shqiptar apo jo, se me veprimet që bën po duket anti-shqiptar. Tani ti them unë Vjosa Osmanit ti anti-shqiptare ti, për nga mbiemri i them unë. Do më u kthy në neo-bizantinizëm. Pse? Vjosa Osmani, a është muslimane me origjinë? Po. Albin Kurti? Po. Ky Glauk Konjufca? Po. Kryetari i parlamentit si ishte ai? Basha e kishte mbiemrin ai? I bie katër musliman. Po mirë, Lek Dukagjini, princi i principatës Dukagjinëve, që shkon deri në Prizren. Pse nuk paska atje një kryeministër katolik, një kryetar kuvendi katolik, një president katolik? Që nga 1991 që ka shpallur pavarësinë presidenti profesor doktor i ndjeri Ibrahim Rugova. Pse punohet kështu? Pse punohet kështu kur protokolli i Shqipërisë i vitit 1912 është kryeministri musliman, me që është majoranca islame e besimit, zëvendës kryeministri katolik. Kryetari i kuvendit, nëse do kemi, do të jetë ortodoks, dhe ka qenë Lef Nosi, Dom Nikoll Kaçorri edhe Ismail Piqemali. Pse prish ky protokoll? Atëherë, unë këtu i kërkoj llogari edhe presidentës. Vjosa Osmani. Shiko, aq sa më lejon etika, ëh, ti kërkoj llogari. Zoti Gjuzi, ka pasur një deklaratë të fortë nga Alfred Caku, i cili ka deklaruar që Sokol Olldashi është vrarë. Edhe një herë? Që Sokol Olldashi është vrarë. Po. Ndërkohë, ne të gjithë e dim, ose të paktën zyrtarisht është thënë që ai ka bërë aksident. Po. A ka ndonjë gjë që fshihet në këtë mes, pra ka ndonjë gjë që Caku ka ndonjë të vërtetë këtu apo thjesht aludon? Alfred Cako është një deputet në dijenin time i legjislaturës së tretë. Do të thotë që nuk është gjë pa gjë. Në këtë koment unë do sillem vëmendje një gjë. Doktor Berisha, kur do të kandidonte Sokol Olldashi përballë Lulzim Bashës, u duk qartë që mbajti krahun e Bashës. Pyetja është, pse e mbajti Sali Berisha krahun e Lulzim Bashës? Jo hapur fare, por në një farë mënyre. Kur i tha Sokolit, Sokol tha, shiko, Sokol, dëgjo, Sokol, këto, do më thonë, nuk janë. Për të akuzuar doktor Berishën, apo jo? Por ai po të thotë që ti je këtu, Partia Demokratike, duam s'duam ne do ta ketë kryetarin musliman për sa kohë e ka Partia Socialiste kryetarin ortodoks. Këto gjëra janë ndarë me marrëveshje kur nuk hym në luftë civile më 1991-92. Se ishim prag luftës civile atëherë ne. Ju atëherë ju si ishit. Pra ne morëm masat, mos kishte përplasje. Nëse ke vënë re, për shembull unë i them diktatoruc, i them Ramiz Alis. Ti them unë tash aty ndjes pas, të dritë pas, nuk mund t'i them dot se më ka vrarë gjyshin muaj. Pra, në një farë mënyrë jam i tronditur unë. Si rregull kur vdes tjetri duhet t'i thuash që hajde. Hajde, mo, ndjes pas. Të paktën duhet ta thuash këtë. Pra, kush e di që do të vish të kontrollosh Partinë Demokratike? Sokol Olldashi, unë ja kam thënë dhe kështu. Për Sokolin them unë, dritë pas. E them se kam patur mik Sokolin. E kam patur klient në bar Capricciosa. Ai mendonte se i ngjante John Lennon në ndjenin time. Edhe jeta ashtu i shkoi, si John Lennon. Unë nuk mund të ngrej akuza, sepse nuk më takon, por ai është vrarë në 2013 në ndjenin time. Më, kështu, në 2013, kur kërkonte të merrte një grup të Partisë Demokratike, ta nxirrte jashtë Partisë Demokratike. Pas atij fjalimit në kuvend që Partia Demokratike është parti e vendosur me gjakun edhe tonin aty, edhe me gjakun e Azem Hajdarit, kështu që është pak vështirë domethënë të kontrollohet dhe ti kemi gjithë liderët nga jugu. Shiko, e kemi, më fal Guri. E kemi gjithë qeverinë në jug ne? Çfarë po kërkoj unë tani? Unë po kërkoj avokatin e popullit në gjithë në veri, që të keshim baraspesht, të kemi ku të ankohemi, jo ne si Tiranë, se ne e kena Belinda Ballukun një herë për herë aty. E kemi një herë, s'e ka dhënë dorëheqjen. E, po të kemi problem, unë i shkoj në zyrë. Mund të kemi një problem, mund të ketë një, po themi, qytetar i Tiranës, një problem nuk e zgjidh dot. Që e zgjidh vetëm ajo, unë i shkoj në zyrë. Siç i kam shku Blend Klosit për një problem në Durrës, i thash, o do ta zgjidhësh këtu në zyrë, ndryshe kena problem bashkë. Çfarë problemi kemi ta? I thash, kena problem korrupsioni, ose ti ke marrë lek këtu, e unë do i them seancë plenare, ose më zgjidh problemin tani. Ma zgjidhi. Jo, ishte njeri që u anku te unë. Ishte shqiptari i Liritës. E zgjidhi. Pra, edhe në këtë rast, ku e kemi ministrën ne? Deri në Tërkuz, po sipër, veriu. S'ka si ministër në kabinet. Nuk ka si ministër në kabinet. 61 bashki, 5 kemi ne. Po i, që ka? 56 ai. Që do më bo? Do marrë edhe këto bashki tash, djela, komplet. Se do i marrë këto, se është o mësu do mi marrë gjitha. E do. Ore dhëndër, ore çfarë bën? O e të ki mene mësim. Je duke ra në greminë, s'po e kupton. Unë nuk du të bish në greminë. Nuk du të jesh kryeministri i 35 në burg. Nuk të dua. Ama llogari për parat, sendi vjedhur, nëse është vjedhur dhe vërtetohet me gjykata, me shtetin e drejtës, parat këtu 7 herë të vidhet tani thesari i shtetit, mbreti nuk vjedh. Pra vim sërish ke referendumi, forma referendare e vendimmarrjes. A ka ngjarje të tjera të mistershme ose që janë të dyshimta që ndryshe thuhet në publik dhe ndryshe janë underground? Po. Edhe për këtë në disa raste Cako ka të drejtë. Cako ka parashikuar. A kemi qenë kundër Covidit? Cako ka qenë dhe unë. Unë në parlament, Cako në publik, apo jo? Pas kësaj, a tham ne që tërmeti është artificial? Të kujtohet? Ha, 5G-ja, qa është? Më çfarë është? Ne si deputet në ato raste marrim informacion më shpejt se të tjerët. A ka raste të mistershme? Po ka. A mund të hapen? A mund të vërtetohen? Shteti i drejt, një dhe monarku dy. Edhe këtu unë jam i koncentruar. Shiko se mos ma merrni këtë që du monarke të Albanisë gruan e presidentit Donald Trump, ë? Se mos ta marrin kështu shikuesit. Ajo ka drejtë e vet, le të vi të bëj ADN, nëse na del një liri, le të na tregoj. I bie që kemi nip djalin e presidentit amerikan. Disa të tjerë thonë që është me origjinë nga Ferizaj. Për presidentin nuk e kemi të vërtetuar. Ama këto i thot Cako. Këto i thonë disa të tjerë, i thonë. Zoti Gjuzi, thënë kjo që kemi nip djalin e presidentin Trump, i bi që ose vajzën kemi mbes, vajzën e presidentit Trump, i bi që vajza po merr tokën e vet, që po merr Sazanin, apo? Pikërisht prandaj e thash dhe e kape. Jo, ka një gjë. Ne tham për Melania Trump është ilire. Okej. Po, ngjashmëria me Teutën është çfarë them? Është gen, është gen. Kurse vajza e presidentit është me zonjë tjetër. Pra, nuk ka lidhje në këtë rast. Por mund ta shfrytëzoj lidhjen. Ta themi tani kështu të njerkës, mund ta shfrytëzoj. Mund ta shfrytëzoj. Po pse pikërisht po ndërton Beograd? Ma e përgjigje? Se nëna e vet çfarë? Është sllovake. Ë? A bëhet fjalë për Ivankën apo jo? A është sllovake nëna e vet? Do të thotë që nëse themi gadishull ilirik, themi pjesë që ka marrë Serbia, po Serbia nuk është gadishull ilirik vet. Nuk është. Zoti Gjuzi, pak ditë më parë është ndarë nga jeta Fatos Nano dhe i është dhënë lamtumira e fundit. Po. Si e patë, po themi, homazhe që u zhvilluan në nderim të tij dhe si e cilësoni figurën e Fatos Nanos? E para, ndjes pas. E dyta, e kam njoft nga afër. E treta, ishte konfuziv. Se ju më pyetët si është figura e tij, ishte konfuziv. Është akuzuar për korrupsion, është dënuar me 12 vite, ka bërë 4 vite, prej Fatos Nanos kemi peshqesh ndërhyrje 007. Athinë, Beograd, Francë. Fatos Nano ka dorëzuar pushtetin kur i është ndaluar një familjar i tij në Francë, që do ta dorëzonte pushtetin. Nuk e ka dorëzuar vetë, se tha jemi 70-70. 70-70 do të thotë ta heq një ty, dhe Fatos Nano e ka tregu këtë. Bashkë me Ilir Metën në vitin 2001 kanë marrë me vendime gjykatash 11 deputet në Dushk dhe Nikoll Lesin në Lezhë. 12 deputet. Pra, Fatos Nano ka mbi shpatullat e tij vrasjen e Azem Hajdarit, liderin ton, dhe 97. Unë zgjodha në atë rast të jem në Republikën e Kosovës, se nuk desha ta pranoj ditën e zisë për një kryeministër që nuk ka qenë në nivelin makro, nuk desha ta ashtu, plus një kryeministër që ka thënë që Republika e Kosovës, jo, Krahina e Kosovës ka për kryeqendër, kryeqytet Beogradin. Ja ka thënë Miloševićit dhe kjo nuk është bë. Unë s'mund ta pranoj. Atëherë unë çfarë bëra? Bashkë me një grup politikanësh, në këtë rast më lejoni ta përmend, avokat Nikolin Staka Dukagjini, Nikol Gjeçaj, kryetari i asamblesë tonë në Malësinë e Madhe, zgjodhëm që të ishim në simpoziumin akademik për Lek Dukagjinin mbi bazën e kanunit ku u vendos edhe shtatorja në Ferizaj, në Shpenadi, në zonën e Shpenadis, në zonë katolike, u vendos shtatorja, gjysmë shtatorja mund t'i themi, ose busti, mund t'i thush, treçarek bust i Lek Dukagjinit. Pra zgjodhëm të ishim atje, nuk zgjodhëm që të mbanim zi për Fatos Nanon, se s'mund të mbaj zi unë për njeri që ka gisht në vrasjen e Azem Hajdarit. Si e keni njohur nga afër Fatos Nanon? Shiko, Fatos Nano nuk mund të themi që si ishte qytetar i Labovës Kryqit. Vjen nga Labova e Kryqit, Gjirokastër. Ju besoj se e dini historinë e Labovës Kryqit, ku Ali Pash Tepelena i kalojnë hell një 300 e sa burra të asaj zone, sepse i dhunuan nënën. Edhe motrën. Do më thënë, i dhunuan Hankor, Hankor Beleresha, Sultanesha, dhe Shanishan, dhe motrën. Ai u hakmor, kur u bë valiu Janinës, në një farë mënyre, Fatos Nano. Ndjes pas, do ta themi. Unë kam shkruar atje nekrologji, homazh për familjarët. Se kam edhe një njohje me familjarët e tij, domethënë, për të përcjell një ndjes pas, po jo dritë pas. Jo, dritë pas, jo. Po mos të kishte gisht në vrasjen e Azem Hajdarit, do i thoja me gjithë pasion dritë pas, pse ai është ekonomist, në një farë mënyre është edhe kolegu im. Ha? Është edhe profesori që ka dhënë leksione për ekonominë. Po s'ka mbajtur fjalën për çështjen e piramidave, kur tha në Vlorë që në qoftë se unë tha marr pushtetin, parat do kthehen lek në lek, nuk i ktheu, pra gënjeu. Në konceptin e kësaj do ta mbyll këtë. Ka vënë një herë në lëvizje dhe në lojë Bill Clintonin, Boris Yeltsinin dhe Sali Berishën. Kemi qenë në hotel Rogner dhe unë i thash, tani ke Sali Berisha, ke baca, më vje keq. Je në tavolinën time, ai e kuptoi, inteligjent, ok, tha, këtu s'ka vend për mu, po largo. Kam qenë unë, ka qenë një ambasador, ka qenë edhe kryetari, ish kryetari i Partisë Republikane. Ka qenë, më duket, edhe Ndre Legisi, po edhe Ndre Legisi ka qenë.